Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në një tjetër video në kanalin tim. Sot, siç e keni parë nga titulli, do të jetë një video shumë interesante për dy arsye. E para sepse unë do të takoj, tani do marr makinën edhe do të nisem direkt, të takoj një nga vajzat që ju më shumë t'i ndiqni në YouTube, por edhe në Instagram. Ajo quhet Marina, edhe tani le të shkojmë njëherë ta marrim, edhe jo vetëm që do ta marrim, por në makinë unë do t'i bëj asaj një prank. Është hera parë që e takoj, është hera parë që ne do të shihemi përballë, sepse gjithmonë kemi komunikuar kështu virtualisht me njëra tjetrën apo në WhatsApp edhe Instagram. Tani me një herë do vazhdojmë t'ju tregoj edhe juve se çfarë loje do t'i bëj unë Marinës. Ikim. Unë jam tani në makinë edhe ajo që do të bëj unë është një shpërfytyrim kështu në fytyrën time. Të gjithë ne e dim që Marina është mjeshtër i make-upit. Kam parë pafund video të saj që si të bëj qoftë edhe vetullën e tjerë e tjerë, dhe sot unë dua që ta vë pak në provë Marinën. Do t'i shkoj kështu. E parë një unë nuk di të bëj make-upin mirë, edhe do t'i shkoj Marinës, do t'a eksagjeroj veten time tek pjesa e buzëve dhe syve, dhe kur takojmë kështu për herë të parë me Marinën, ta shikojmë nëse Marina do më thotë më moja di sa ku shkon ti kështu në këtë farfeje. Edhe fillojmë. Okay. Do bëj pak këtë konturin e buzëve. Do ta kaloj shumë, jo pak. Dhe në këtë mënyrë Marina jo vetëm do më thot mua sa keq e lyer, po inshallah më thot edhe hajtë të tregulloj unë të më bëj çik make-up kështu të bukur. Kalojmë tek syt. Buzët e mia. Okej, okay, do ja fus një të kuqe të errët. Marina do thot seriozisht, unë të bëj një video me ty? Jo, ja, mi gosë ti qike, Allah unë arruaj që nga tualeti dalosh. E sfumojmë pak, do thosht e Marina në këtë rast. Bukur. Kjo jam unë në këtë momente, tani do të marrë në telefon Marinën edhe do t'i them ku ndodhesh që të lidhe. Ok, më shikoj njerëzit dhe kam shumë siklet, nuk e imaginoj do t'i do reagoj Marina. Alo? Marina, si e? Zemra, si e ti? Mirë. Unë jam tek një kodër që të qonë tek Vila e Zogut, nëse më kupton do të me shpjegimin tim. Okej, shiko, aty ku jem, ku e qa makine jesë, nëpse unë jam duke zbritur poshtë dhe vi direkt. Jam një makine e zez. Makine e zez e ndaluar. Unë kam ndaluar mu në fillim të kodrës. Okej, ke ndaluar këtu ku është një butik? Po. Butik aty afër? Po, butik edhe ka edhe një parukeri. Okej, aty ri jam bion. Okej, banosh? Jo. Jo, nuk vëna. Mirë. Edhe pse jam me paka do të vizë raketë. Okej, hajde. Okej, unë do më thënë nuk ka nevojë të lëviz, kështu që hajde Marina, jam presi Marinën. Po do ta vendos çik këtë kamerën tani pritse, unë duhet mendoj këtë pjesën se si ti the Marinës. Po ashtu unë po e mbaj këtë kamerën dhe i the Marinës, "Përshëndetje, mirë se erdhe në videon time." Okej, unë po e pres Marinën. Erdhi. Jam unë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si je? Si je? Mirë, si kalon ti? Mirë, si je? Hera parë që shihemi kështu fizikisht. Po, hera parë. Si kalove? Fit pak të telefonit. E, kishe vështirë të më gjerë këtu? Jo, jo. Se unë nuk isha shumë e mirë me orientimin në Durrës. Më në fund jemi bashkë, ja ku ka ardhur edhe Marina. Përshëndetje të gjithëve, uroj të jeni mirë edhe ju pëlqej bashkëpunimi i ditës së sotme. Pasi keni parë shpesh herë që më pëlqen të bëj bashkëpunime, jam pak tip, kështu që më mërziten gjërat njësoj edhe dua të njoh dhe njerëz të rinj, edhe sot jemi bashkë. Vendosa të njoh edhe Adisën si një youtuber që më pëlqen realisht dhe uroj që ti pëlqej video ditës së sotme. Unë sot jam shumë e gëzuar dhe dua ta falenderoj Marinën kështu publikisht në videon time që pranove ftesën time që të ishim bashk në këtë video. Edhe pavarësisht që ti ke shumë gjëra edhe impenjime në jetën tënde, ne sigurisht kemi folur me njëra tjetrën, por është hera parë që shihemi. Marina, ju e dini që ka djalin, ka shkollën, ka punën, YouTube-in, që është një impenjim akoma shumë më i madh, dhe pavarësisht të gjithave këtyre pranove që të ishim pjesë e kanalit tim, pjesë e bashkëpunimit ton. Edhe faleminderit. Faleminderit ty, është kënaqësi për mua kur shoh që dëshira është, pse jo. Tani, sot unë erdha në Durrës sepse nuk mund t'i them Marinës tani do bëjmë bashkëpunim bashkë, po hajde edhe në Tiranë.
unë mund të aftoj sigurisht, Marina, kur të duash ti hajde në Tiranë, kusa herë ti të kesh kohë, por duke qenë se sot kemi ardhur në Durrës, kam vendosur që të kaloj një ditë me Marinën, por do na japi një ndihmë shumë madhe Marina, do na drejtoj ku të shkojmë, çfarë të bëjmë, çka ka gjëra të bukura Durrësi, se unë vërtet kam ardhur her pas here për ndonjë ditë plazh, po jo se e njoh qytetin. Kështu që okay. Jam bërë edhe e bukur. Do ecim ne do. Okej. Po, nisemi atëherë. Ta mbaj unë kamerën. Po. Atëherë, ne ecim poshtë. Po. Edhe Bukurin. Ta presim do me thone pak të pjesë. Pse? Po, do me thone kamera, tani unë kam bërë një make-up më natural edhe t'ishin për 7 pak të dyja, kupton? Që edhe ti t'ishe pak më natural. Ti këti pare shumë të bukura, për shumë do të binte më shumë në sy, syri, për shumë do të të bëj një ndryshim të vogël, që ta nisim videon për shumë me një make-up pak më. Do që ta lëm këtë videon edhe të bëjmë një video make-upi? Jo, jo, në videon që jemi duke bërë, po të bëjë unë ca ndryshime të vogla, që të dukesh edhe më bukur në kamera, dhe që në ta që unë jam make-up artist, më të japë ca këshilla. Po pse, nuk të pëlqenë si jam lirë, apo... Jam dakord jo, të më jepë shkilla. Jo, po ditën e ke bërë një make-up pak të fort. Po me që se do bërë një video edhe thash... Po jo, mi zemër s'ka gjë, ne i zbusim pak tonet edhe të dukesh shumë më bukur. Okej, okay, si të Po ku për shumë, ku të ndryshon, se problemi është që s'kam shumë të sfumojnë pak syt, po. Se në base ti ke qënë pak në ersirë kur e ke bërë make-upin edhe nuk i ke sfumuar shumë mirë. Okay, i kjo... sfumojnë pak, po? Edhe pak konturin e buzëve. Unë vdes për konturet theksuara, do më thënë. Po, nuk që... për edhe bëra sot buzën këshu. Po që, jo është të theksuara. E kam bërë shumë? Ti ke buzë shumë të plota, unë s'kam fare, shkrejta, shi natyra me mua se shtreguar fare bujare. Shi sa bujare është treguar me këtë vajzën këtu. Po, po, që ti s'ke nevoj fare për make-up. Ne ju asnjëherë nuk knaqet me veten edhe kërkon akoma më shumë. S'ke fare për make-up. Je shumë e bukur, nuk e nevoj fare. Do thjesht një make-up shumë të thjesht, shumë të lehtë. Po. Okej, okay, edhe unë jam lyer shumë. Po puna është që kur lyemi shumë, ta kemi pak atë dozën e shumës Marina, me tonë natyrale. Tani Marina më vjen shumë keq se është hera parë që takohemi ty, nuk të pëlqen make-upi im, po më shan ndërkohë. Jo, mua më pëlqen shumë ti. Edhe nuk dua që ti të rëndohesh me make-up, këtu është puna, sepse ti je shumë e bukur dhe nuk e nevoj për make-up shumë. Po, kur jam nga larg sikur të ketë më. Sepse dukesh më bukur. Okej, okay, larg është tjetër gjë. Po është puna që si thoni ju, ja shkruani poshtë te komentet, a disa do dukej shumë më bukur natyrali sepse është e bukur vet. S'ka nevojë për shumë make-up. Po, çat heqim tani për shumë çfarë mos të prishem, është vetëm pak sy. Çketi ta rregulloj un. Shumë pak sy, do dukesh shumë më bukur. Okej. Okay. Të bëj edhe një leksion të vogël make-upi. Po, oh, okej, okay, mirë, po top crown, ishte shumë e paparashikueshme kjo situatë. Po, ja gjem një vend. Edhe do dalë shumë më bukur. Po. Ecim shohim rrugës, mos ka ndonjë vend. Po tash i bëj këtë make-upin tim. Tash ne do bëjmë çdo bëjmë bashkëpunim dhe un kur dua të bëj bashkëpunim me dikë, dua që të dukemi të dyja bukur, dua që të kombinohemi. Që mos thon për shembull, jo po Adisa është më e bukur ose Marina është më e bukur, dua që të jemi të dyja shumë bukur. Okay. Mbasi kjo është e çuditshme pak për femrat, tani... se femrat shohin këtë shajn ose që duan të dalë më bukur se tjetra, unë nuk jam nga këto femrat, unë i dua dhe shoqet shumë të bukura. Po pra, edhe unë jam dakord. Kështu që ne mbasi sa video do bëhemi shumë shoqe bashk. Kështu që i dua shoqet që të jenë shumë të bukura. Në rregull. Ashtu siç ato janë nga natyra, jo artificiale. Po, tani ti e di që unë për këtë arsye jam bërë kështu sot për shembull se thash do shkoj këtu. Aty? Jo, është rrugë. Unë thash në mëngjes tani unë do të takoj Marinën edhe mbrëm madje mendoja me vete që si do rregullohem unë që të paktën ti unë e di që ti bën një make-up shumë bukur. Po unë po nuk di të bëj make-up. Se edhe make-upi që unë bëj në video është shumë i bukur në video, po unë nuk dal me atë make-up sepse është goxha e rënduar. Kështu që ti ke parë me siguri një make-up tutorial që unë kam realizuar kështu bomb fare. Ke qenë edhe pak në errësirë edhe ja ke fut tup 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 sexy soni la sexy. Do të di sa të ti fshi fare ose jo të shketi zemër se ti rregulloj unë në dorë të sigurt. Mirë. Okay. Në dorë të sigurt. Që edhe Mauricio kur të shofi të thot a a a kjo është Adisa ime. Shiko, unë e kam patur shumë qejf që ti të më bësh make-upin, të kam komentuar edhe në video më bëj dhe mua njëra kaq bukur sa bën veten, po pak të sot që u përgatita shpirtërisht për këtë lutje. Kur jam me make-up,
Dhe kur jam pa make-up kam një ndalim shumë të madh, sepse pa make-up jam tjetër gjë, me make-up bëhem goxha goc. Kurse ti je shumë e bukur pa make-up fare, kështu që nuk ke nevojë për atë transformimin me make-up. Marina, tani, ose make-upi im është shumë skandal dhe ti po ma thu me lezet, ose ti je si mami im që sa herë lyem unë, më thot mami, po pse lyesh se ti je kurve. Është instinkti i mamave. Jo vetëm mami im, domethënë gjithë mamat. Këtë i thon kalamaj vetë. Unë jam një mami, edhe me qënë se kam një djalë, akoma s'kam një vajzë. Kështu që po e jap të ndihmë. Po mirë, më je atëherë, më jep një mendim, le të jetë kështu pjesë e videos se si të duket ty make-upi im sot. Make-upi jot sot më duket mbase pak më i përshtatshëm për darkë, për sa i përket syve, dhe për sa i përket buzëve i papërshtatshëm. Domethënë kam eksagjeruar shumë buzët? I ke eksagjeruar çika pesë. Po më më thash bën një video. Unë kam parë ty video, go ti bën shumë bukur, çfarë patë sot? Po, ka të ikim mirë. Ti tash i po na çon plazh goc. Po pra, po ku të ikim? Po na çon Po tani ku ti un mund më demoralizove komplet me këtë komentin e make-up. Jo, ti mos u demoralizo, po mua më ke pëlqyer shumë. Po ikim të rand. Ne kemi folur edhe në kamera, ke qenë shumë natyrale, shumë bukur, mas ma mori mendja që të bëshe make-up të rënduar, dhe me thënë. Po, unë zvjetë... Ti mund të bësh qatë dojë qefi zemra ime, se ti e din, po puna është që të dukesh edhe ti bukur shumë në kamera, që ndikë se më thonë a disa ke dalë pak nga vetja. Se jam e sigur, kur ta shofin këtë video, do thonë ke dalë nga vetja, se ti nuk lyesh kështu. Unë të kam ndjekur gjërë tani, prandaj pranova dhe bashkëpunimin se ti më pëlqen. Ti me Mauricion ke ardhur apo vetëm? Po, me Mauricion dhe e kam lënë në kafe. Po çfarë tha Mauricio? Mauricio s'm tha gjë, sa e shumë bukur. Ka besim te tualeti. Bravo. Si Marina nga Durrësi që je, ku të hap kraunën? Të më duhet të ndaloj pa tjetër. Këtu. Këtu. Jemi shumë mirë. Ti ke marrë besonja dy gjëra? Me po, kape. Dy gjëra kam. Se mëse e ke bërë në makina, po? Po, tani jo, se ka shkarë pak dorë. Marina, një më thua ke bërë pa dritë, një më thua ke parë make-up tutorial në rësirë, një më thua kështu. Nuk e di, më ke lënduar sot. Jo, mi zemër, ti do shofësh, basi unë të bëj make-upin, do shofësh që unë nuk të kam lënduar. Po pse, shiko, aty në kamerë janë figurante, Marina. Se ti po, ke dhe si kamerë në gotë. Shiko sa ju dhe ti tani, unë po të fshie fare, dhe të po jo, që keti e? Unë nuk jam yll kështu, unë jam bo yll me make-up, që dhe unë do të bëj yll me make-up ty, që ke? Kam besim unë. Po. Do të më bësh... Se unë s'kam nga këto femrat shpirt keqe që të thash që duat të shoh tjetrin më keqe dhe vetën më mirë. Nore, unë një palet kam me vetë. S'ka gjë. Jo, mua më duhet ky që fshin më shumë se sa ajo paletë. Pastaj ti ke një ngjyrë sysh më vajz, që të tjerët bën lente, unë bëjmë copë me lente, edhe nuk i bëj dot kështu si i ke ti. Ti më ke vajtur, më ke vënë këtu mua. Po nga që e kuqja shkon për këto jeshile, të sytë jeshile dhe shu e kështë të në tjetër. Shkon, shkon po. Me kararë se. Dhe me origin. Dhe të përgjena. Shë që apë s'ke marrë qik në gjyrokastë në ti? Ta kursesh pak dorën? Shiko, unë përgjithsisht nuk bëj make-up në videot e mia, po sot nga që thash jam me ty, ti lyesh bukur, thash le ta provoj dhe unë. Po shumë mirë, mos bëj fare make-up, ti të duhet thjesht një natyral. Po pse ti thua mos më lyesh fare mua? Jo, jo, unë do të lyej ty, po pak më pak ja shef ti. Tani me kërë kam pudrë lyesh ti? Apo se ke? Kam. Tani unë bashkoj këtë make-up pudrën me këtë. Okej. Okay. Ajo është pak i bardhë. Po. Do një furç? E, doja diçka. A, ja, kam këtu një sfinqer. Jam e sigur që ty në basë këti make-upi që unë do të bëj, do të përqej më shumë, edhe Mauricio do të thot, zemra ime, kjo je ti, je shumë e bukur, ti s'ke nevoj. Tani, këtu poshtë e syri për shumë, do të vendosër gjithmonë pak, nga kjo e bardha pa e përzjerë me tjetra. Ju pëlqen tani Adisa? Po buz, jam si pa buz. Po po, do t'i bëjmë dhe buzët, mos u mërzit. Sa buku ma bërë këtë pjesën këtu të syt? Po, tani pak kështu të erët, për shumë më të vendosim pak. Sa për konturë kështu. Okay. Bëjmë një viz, shumë të lehë. A moja ti sa më bërë u i djerës.
Tash Marinës do vi sot do dalim xhiro edhe edhe përfunduam në makinë. Edhe për buzë, çfarë ke diçka? Kam vetëm një lapë. Do të fshi pak djersët. Aq më bëre moja disa, më bëre ujë. Tani, mbyllë këtë. Pa. Edhe do vëm pak shtoj. Më të pëlqen? Pa, më mirë, ha? Po ti e bukur vetë pra të thash. Shumë. Tani, te sy për shumë për përdita kjo është. Kosh. Kjo natyrake. Shumë pak, sa për të lidhur pjesën dhe pa. Ta shi maskara ke? Ja. E një maskara të duhet dhe je super, edhe një highlighter. Ska. Ok, ska gjë. Shumë bukur je, gjithë se si. Do më se një amë këthyrë në normalitet. Po, ta shi e shumë bukur. Po bëjtë që nuk duke është ti në video. Ska gjë. Në në cika të duke që sa bukur je ti. Ok, së të vërtet u këthyrë pak në normalitet. Kam kulluar. Tani. Tani, u pëlqen Adisa në versionin? Alla Marinqë? Jo, Alla Sonilqë? O, djerësë! Edhe unë jam bërë, shiko. Ti ke veshur trikoleshi, zemra. Unë vazhdimisht vesh trikoleshi. U bajem unë që jam, që kam ftohtë për trikoleshin. Okej, tani, ku të shkojmë? Tani, do bëjmë videon ti me këtu? Po. A, ne do bëjmë dy video sot. Po, tani do bëjmë një video për në kanalin tim. Dhe do të themi aty ca gjëra që ju për ne nuk i dini. Ca sekrete. Ca sekrete, ca supozime. A janë të vërteta apo jo? Dhe të shikoni të videoja që do të postohet në kanalin tim. Kështu që... Këtu shemi pas pak. Okej. Tani, para se të vazhdoj me videon e Marinës, unë doja t'i thoja Marinës që kjo ishte një loje imja për ty. Ku je Marina me nosvejik? Unë nuk jam aq... Unë nuk jam aq skandal sa... A dhe se e parë që të pashtë është mami! Adisa, në ku po shko? Edhe unë që prita që ti ty edhe toj Adisa të lutë e më fike kamerën se nuk jenë të rezi kështu si ke artë pësa. Po nuk jam ashtë tipi, unë që ta them që më bam. I bje pak vërtet. Jo, vërtet, një duar të tipje për Marinën që është aq politikane, që më mori aq me lezet, më tha disa ktheu këtu, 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 dila atje, që të regulloj pak make-upin, ti do dukesh më e bukur, ma më pëlqejnë pak sa që janë të bukura njësoj. Jo, bravo Marina për politikën, e ke vjetë. Jo, duket që është vajzë shumë edukuar edhe e rezaton të që si në video, si në realitet. Jo, kur të pash, thash, jo se ndodhë, shiko mua më ndodhë për shumë, prandaj nuk i gjykoj njerëzit që e shkelin dhe njerë. Se më ndodhë që luem në erësirë dhe kur dal jashtë për shumë, shumë vetë dhe... Po që zakonisht me kapim është pak më i rënd se që duhet në përdi të shmërije dhe kjo që kam bërë sot është pak më i rënd. Po duke që bukur në kamerë. Ti për shumë je tip tjetër. Shiko, unë kur fola me Marinën edhe i shkruaj të Marinës, doja ti thoja bëjmë një video make-upi që e dija si që kur kjo video do dilte, njerëzit do më thonin, o Marina, o make-up, o e ka dorën pel të bukur i bën ato video t'i qanë, edhe unë kisha dhe qefin tim që të më linte njerë Marinat më bënte kështu bukur bukur, po... Kjo ishte shumë e mjetër e panore. Po, ja, të do thoja që jam ka që rënd me pjesën e make-upit, sa e dhja që do bëja këtë gjë, doja të të vje dhe në provën e make-upit edhe s'ka mërë make-upe me vete. Po mirë, aj sa kishe me ato. Tani, Marina më kërkon mua highlighter. Unë se dhja që është highlighter. O, nashtina, unë kam parë video që ti e përdor highlighter. Jo, e di qarë është, po s'ta e përdor. Se unë jasho video da disës. Ja shof, kështu që... Okej, tani le të filloj me videon e Marinës. Për të gjithë ju që dëshironi të kaloni të kanali Marinës, unë do t'ju lëg poshtë në description box edhe linkun e videos që do të bëjmë sot ne me Marinën, por edhe ku ju mund t'a gjeni Marinën qofë në Instagram apo dhe në YouTube. Shihemi në videon e Marinës.